Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt në familjen Toska nga një fshati i Beratit, është përdor edhe dhunë kundrejt njëri tjetrit. Me mua në studio ka mbritur nusja e kësaj familje, i cila vetëm 5 vjet më parë ka trokitur në familjen e bashortit të saj, duke lënë qytetin e Kuçovës si një vajzë e rritur në qytet për të vajtur nuse në fshatin e bashortit për hir të dashurisë dhe lumturisë që ata kanë edhe aktualisht. Por marrëdhëniet familjare që i shoqi ka me familjen e tij, me nënën, me babain, me vëllezër dhe me motra, e ka që kjo e fundit të vinë në këtë studio dhe diskutoj hapur dhunën që është ushtruar ndaj saj, ndaj bashortit, por pse jo ndoshta edhe për pjesën e tjetër të familjes që do ta kemi pas pak në një lidhje të drejt për drejt telefonike për t'u ballafaquar me 24 vjeçaren. Emanuela Toska me mua në studio. Përshëndetje Emanuel, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Unë do doja të ndalonim pak përpara se të njiheshim edhe me profesionistet tona. Pikërisht je nëna e 2 fëmijëve apo jo? Jam nëna e 2 fëmijëve, kam një gocë 4 vjeçe që bën datën 18 lindjen, kam dhe një djalë 1 vjeç e 4 muajshe. Ti lej qytetin e Kuçovës për të vajtur në një fshat të Beratit për hatër dhe për hir të dashurisë së madhe për bashortin. S'kan dashur, po unë që mora me dashuri dhe më thanë bëj çfarë të duash, më kanë thënë. Prindrit e tu. Po nuk kanë dashur. Nuk kanë dashur që ti të martohesh me bashortin tonë. Po, sepse nuk e mund të jetosh dot në fshat, je mësuar gotë qyteti, nuk di asgjë. Dhe realisht ndodhi ashtu si prindrit të paralajmëruan? Më paralajmëruan, nuk kanë dashur. Unë thash, do ta marr, o piki, thash. Dhe në fakt dashuria ekziston tek ju, por nuk ju lë pjesa tjetër e familjes. Nuk lë pjesa tjetër e familjes nga Vjehrra. Po, në krahun ton do t'jetë pikërisht Silvi Çela, avokate, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjej. Rasti tipik i marrëdhënieve brenda një familje shqiptare apo jo? Absolutisht. Ekziston dhuna, por ekziston edhe kjo ndarje barabarte. Aty ku duhet jetë në fakt dashuria, vëmre që në rastin konkret kjo është në mënjanë dhe ka filluar këto kontradiktat midis Vjerrës dhe nusës në fakt që nuk është një marrëdhënie e lehtë, por që duke qenë që në qendër të kësaj marrëdhënie qëndron djali që është personi i zgjedhur nga nusja në këtë rast dhe është personi që do më shumë në botë dhe po ashtu duhet jetë personi që do më shumë dhe nëna e vet, duhet të gjende një gjuhë e përbashkët për ta shmangur këtë konflikti, mendoj unë, por do të shohim gjatë vazhdimit. Vërtimin deri në fund se mua më duket sikur nga të dyja palët ka pasur dhunë ndaj njëra tjetrës. Megjithatë 24 vjeçari akuzon në mënyrë të drejtë për drejtë njerëzit e bashortit që kanë ushtruar dhunë jo vetëm ndaj bashortit të saj, por edhe ndaj saj vetë personalisht. Dhuna një element dhe një plagë sociale që është e pashmangshme për shoqërinë tonë. Është një fenomen i ri që është futur së fundmi në kodin e familjes, por që absolutisht është prezente dhe ne do të shohim mënyrat dhe mundësitë për elementi i ri që është futur në kodin e familjes, por jo në që është në aspektin ligjor, jo se nuk ka ekzistuar dhe mira do ishte që kjo të vi duke u fashitur, jo duke u shfaqur gjithë më tepër që megjithatë do flasim për konflikte që vjen nga prindrit tek mendoj që konflikti domethënë kryesor ka ardhur për shkak të pasurisë dhe ajo ka sjell pastaj dhe këto jo divorci i prindërve të bashkëshortit ka sjell edhe këtë anomali brenda kësaj familje, diferenca midis të gjitha këto kanë ndikuar sadopak kanë ndikuar të gjitha. Në krahun tënd do të jetë psikologja Ergimale. Përshëndetje dashur, mirë se erdhe. Faleminderit. Megjithatë do të thuash edhe ti 2 fjalë paraprakisht përpara se ty në një moment të përgjithshëm se ku po shkon familja tipike shqiptare kohët e fundit Ergim. Duket që është një rast të përfolur sepse problematikat në familje kanë ekzistuar dhe fatkeqësisht vazhdojnë dhe ekzistojnë akoma, duke përmendur këtu fenomenin dhunë që është një ndër fenomenet që vret më shumë qoftë nga ana fizike por dhe nga pasojat psikologjike. Bëhet fjalë për jetën e 2 fëmijëve që ashtu sikundër është formuar jeta e fëmijëve nuk duhet prishur kurrësi. Dhe do thoja që marrëdhënia më e ndërlikuar Vjehrë nuse tani më shumë e përfolur dhe nëpër media dhe vetë kemi prekur, besoj që duhet dal pak nga ato kornizat e forta, e fuqishme që ka qenë dikur për t'i lënë hapësirë secilës nga palët për të bërë më të mirën e mundshme për familjen. Ergi, në fakt do dalim pak edhe tek marrëdhënia e gjyshes apo të gjyshërve me nipërit dhe me mbesa, sepse është kjo gjyshe që do të nxjerrë shumë shpejt në qell të hapur, jo vetëm çiftin në fjalë, fëmijën e saj, por ky çift ka sjell në jetë 2 fëmijë të vegjël, 4 dhe 1 vjeç, apo jo? Absolutisht, kjo ishte gjëja që më bëri më shumë përshtypje kur dëgjoja se kryesisht janë gjyshërit ata që janë akoma dhe më shumë të dhënë dhe të lidhur me nipërit dhe mbesat, dhe pikërisht një gjyshe që do t'i largoj ata. Besoj që janë disa faktorë që kanë ndikuar
dhe nga pala që ndodhet në studio, le të diskutojmë dhe të flasim hapur për gjëra që kanë ndodhur për të arritur në një mirëkuptim. E zakonshme në studion e emisionit me zemër të hapur, duhet dëgjuar të dyja palët, që më pas mendimi juaj i jashtëzakonshëm profesionist të jeti pa anshëm, ashtu si është edhe misioni ju si gazetar, pak në studio e emisionit me zemër të hapur, është munduar gjithmonë të ftoj palët dhe të përballen midis tyre dhe mendimi juaj pastaj do të jetë gjithmonë edhe më profesional. Dalim tek Emanuela jon, 24 vjeçe, e cila vetëm 5 vite më parë vajti nuse në familjen Toska. Si ishte njoja me bashortin, shumë shkurt? Me bashortin tim jam njohur këtu në Tiranë, ku vija tek motra, se kam një motër të martuar në Tiranë dhe rastësisht e kam njohur këtu në Tiranë. Më pëlqeu, u pëlqem njëri tjetrit, të metat çfarë kishin, çfarë s'kishin, jam shpjeguam dhe u dashuruam bashkë. Sa vite që ndruat bashkë? Ne ndajtëm një 6 muaj që flisim kështu në telefon, në Facebook, se unë nuk e takoja, se kisha frikë, dhe ditën e fundit që ka thënë unë do vite shtëpia. Më ka ardhur shtëpia ime, ka flet 2 ditë, babi im nuk ka dashur, po gjyshi im që në këtë momente nuk ndodhet, ka një vit që ka vdek, e ka pranuar dhe ka thënë që unë do ta pranoj mbesën që të martohet me atë djalë. Po prindërit mi jo se nuk e donin djalin, po nuk donin vendin se ku ishte. Dhe në moment... Pra nga që do lije Kuçovën qytetin dhe të shkojë në fshat, vetëm për këtë arsye. Vetëm për këtë arsye, jo se kishte kundërshtim nga djali. Djali ishte shumë i mirë, shumë i pjekur, shumë i sjellshëm. Prandaj mua dhaj të madh që edhe mua të më mësonte. Pra ju jeni 24 vjeç dhe bashorti yt është 32. Po në prind do 32. Pra keni një diferencë moshe. 8 vjetë. 8 vite. Unë kam ardhur në shkurt, në datën 12, ka qenë Shën Valentin. Përpara se të dalim ne dhe tek vajtja në familjen Toska që ka sjellë më parë edhe këtë problematikë, unë do doja të ndalonim tek marrëdhënia juaj. Pse flas tek marrëdhënia juaj? Sepse nuk mjafton që të njihesh fizikisht me atë që më pas do të bëhet babai i fëmijëve tu dhe bashorti yt, por është e nevojshme që në të tilla raste kur jeton edhe në familje të përbashkëta kolektive, siç është rasti juaj, duhet njohësh edhe pjesëtarët e tjerë të familjes. Me atë që po tregon Emanuel, unë e di paktën sapo e the që ju komunikonit 6 muaj vetëm nëpërmjet telefonit apo Facebookut. Sa mjaftueshme ishte kjo për të pasur edhe atë kontaktin fizik, që më pas mos dalin problematikat në marrëdhënie në çift? Vetëm një herë kam takuar në Tiranë dhe më ka pëlqyer. Pa ishte mjaftueshme kjo e dashur? Po, mjaftonte, nuk më gënjente për asgjë, mi tregonte të gjitha dhe krijuan besimin te njëri tjetri. Atëherë, të pyeti bashorti për familjen tënde apo ana sjellta ti për familjen e tij? Kam thënë që jam 3 motra dhe unë jam e vogla dhe jemi të gjitha në qytet, kam thënë, të dy. Çfarë di ti për familjen e bashortit? Asgjë nuk dija, nuk më kishte treguar akoma për baban, vetëm ku kam ardhur nuse sefte. Atëherë ju nuk po pra pyetjet kanë qenë vetëm të njanshme. Ai ju kishte pyetur për familjen? Nuk për familjen e tij, vetëm thoshte që jam binjake. Po nuk të bëri pak përshtypje që ai nuk fliste? Jo, nuk bëri përshtypje, jo. Se më interesonte personi. Po mirë, pak më përpara Emanuel më thej që nuk më fshinte asgjë, por në një farë mënyrë të ka fshehur konfliktin, jo babain, të ka fshehur konfliktet që ka pasur në familjen e tij. Se ti me atë familje po jeton sot. Dhe për pak kohë ti do dalësh jashtë së bashku me bashortin dhe me 2 fëmijët. Ti kishe paraprirë kësaj situate? Jo. Kur bashorti nuk të ka treguar asgjë? Nuk kishte treguar. Për baban, vetë se ku ka ardhur te shtëpia ime që ka fjetur një javë, më ka thënë që unë me babai dhe mama jam të divorcuar, po unë jetoj me maman përfundimisht. Nuk jetoj fare me baban. Babai ka familje veçantë, unë tani jetoj me maman. Aty pastaj morën vesh që ishte e ndarë mamaja nga babai. Dhe kush ishte reagimi jot apo i familjarëve të tu në atë moment? Pranuan pastaj, ran dakord, bën fjesën, kanë ardhur Vjehrra, kunati i madh, edhe kunata dhe motra që është binjake, kanë ardhur, kanë pirë pirjet e kafeve të shtëpia ime. Ati që kam pirë pirjet e kafeve, kam vajtur nuse për herë të parë në hingët. Po. Do ndalojmë pak në këtë moment e dashur Emanuel, për të ndaluar në një aspekt tjetër. Sa po mësuat pikërisht edhe problemin që kishte në familje bashorti yt, prindrit e tu ishin kundër sepse ata jetonin në fshat, por nuk ishin kundër për marrëdhëniet apo për ndarjen e Vjerrit nga Vjehrra, apo jo? Ishin kundër në këtë drejtim? Jo, nuk ishin kundër. Edhe ti nuk e kishe problem? Jo, se ndodhe fatkeqësira në jetë. Megjithatë, ti ishe pranuar në familjen e bashortit, si të pritën ata aty, që nuse në familjen e tyre do vinte një vajzë nga qyteti? Në fillim më pritën shumë mirë. Në fillim... Ishe pranuar pra në familjen e tyre? Mbas një javë më pritën shumë mirë. Mbas një javë filluan konfliktet. Konfliktet të kujt tipi, Emanuel? Midis meje edhe Vjerrës. Po çfarë kishe ti dhe Vjehrra që në javën e parë? Që në javën e parë Vjehrra më fillonte, më fshente gjithçka, shampot, bukën, çdo gjë, kur buri tha që nusja është azane, kemi nisur shumë shpejt, nuk ra fare dakord.
Bile edhe një moment ku më ka thënë të vdek fëmija brenda barkët, burim nuk e ka përjetuar shumë keq të situatë dhe... Pra Vjehrra juaj nuk ishte dakord për sa i përket nxitimit të kësaj lidhje që ju kishit? Prit, thoshte, akoma shpejt, prit, thoshte. Nuk ishte si vjetë të gëzonte, o shqyqyro djalë që ti do bësh me fëmijë, nuk ka qenë kur, ka qenë shumë kundra Vjehrra ime të kisha unë një gocë. Më trajtonte shumë keq, qaja në përbacet, më shikonte lagja, më sinte në një bukë, nëna e tij që për momentin nuk bashkëton me familjen e këtyre, po është veç se nuk e du nënën. Familja... Pra gjyshja e bashortit tënd? Unë e respektoj shumë gjyshen e burit, se më kanë ndihmuar për korën e bukës ku qaja në pikë të lotit për më gryn të zorë sepse isha shtazane. Dhe ne s'kisha se Vjehrra ka një dyqan, hidhja sytë nga dyqani, shikoja ku hajnë të tjertë, por nuk isha mund lekë që të blija. Një dy herë ja blija me lekë, herë të tjera s'me i. Pra jetoje me Vjehrrën në një shtëpi, ajo kishte një biznes, një dyqan të vogël, e ka në shtëpi. Po, ushimore. Dhe ti nuk duhet të blije me para në dyqanin e Vjehrrës? Ajo thoshte mos më hajde kur kam njërës në dyqan klient, kur ti vjen me lekë se më ofendon. Po ti dhe me lekë, dhe pa lekë njësoj nuk të jepi, thash. Unë jam shtazane, qysh moj dashke ti të hanke, thote. Filloj pasaj, fshinte bukën, fshinte gjithë shka. Unë ja thoshja burit, burit s'pranote. Po një vit ka burit që mban drejtësi, do të thotë që kuptoj edhe në vetë çfarë gabimi ishte. Pra në momentet e para bashorti nuk të kam mbështetur? Jo, nuk më kam mbështetur, më akuzonte. Jo, thoshte, nuk është ashtu, ore kështu është. Kur filloi dhe kuptoi bashorti yt përpara një viti? Një vit ka, derisa kam bërë djalë. Ishte prezent në një ngjarje të tillë? Po e shikonte, po nuk bënte zë, se thoshte jemi në një familje, pushom, thoshte jemi në familje. Nuk më mësonte Vjehrra të bëja një gjë, thoshte si bëhet kjo, mëso vetë, edhe mos më ka mësuar Vjehrra. Po unë jam nuse, nuk di jam gotë qyteti. E mirja motra në telefon, mirja mama time, pyesën a një komshia ty se si mund të bëj një gjë se nuk dija. Emanuela, tashmë po thua janë vajzë qytetit dhe nuk dija të gatuaja, të paktën janë shumë vajza qyteti që po na ndjekin transmetim të drejtë për drejtë dhe mund të dinë të gatuajnë, po ti ke qenë në një moshë të vogël, 18-19 vjeç, apo jo? Po dija, po jo shumë gjëra, si vija veshin mamas time kur gatunte, e kisha më në shkolla, dile me shoqe. Kishe dhe 2 motra më të mëdha, po. Dhe nuk më binte radha që unë të bëja punë në shtëpi. Nuk më binte fare radha. Vetëm dilja për shoqet, mbaroja shkollën. Flasim pak për aspektin ekonomik që gjete në këtë familje. Në këtë familje ti gjete Vjehrrën, bashorti yt tjetër? Dhe kunati. Dhe kunati. Ishte më i madh, më i vogël nga bashorti? Është i vogël i shtëpisë. I vogël i shtëpisë. Apo jo? Ai ishte beqar në atë kohë? Beqar, dhe në këtë moment e beqar. Edhe në këtë moment është beqar. Punonin këto si familje? Jo. Nuk punonin. Vjehrra mbante 2 djemt me biznesin e saj të vogël që mund ta quajmë, sepse sa mund të nxjerrë një dyqan ushqimor në një fshat siç vini ju nga Berati. Nuk besoj se nxjerr shumë të ardhur, apo nxjerr mjaftueshëm. Është i vetmi dyqan ushqimor në këtë fshat? Po ajo është për momentin që vjen gjithë lagja, blen aty, po ka dhe të tjerë poshtë. Ka dhe të tjerë më poshtë. Ku i vjen klientit? Megjithatë janë të ardhura modeste që nxjerr Vjehrra juaj, apo jo? Ndërkohë, përpara se ti të shkoje nuse, Vjehrra sapo ishte ndarë nga Vjehrri yt, apo jo? Po, 6 muaj, 4 muaj kishte që kishte ikur Vjehrri nga shtëpia. 4 muaj që kishte ikur Vjehrri nga... Arsyet e divorcit në qoftë se mund ta dim? Po, arsyet e divorcit që është ndarë Vjehrra me Vjehrrin, sepse Vjehrri jetonte diku tjetër me një grua dhe kishte lindur gruaja e tij me një tjetër dhe Vjehrra ime nuk e përjetoi dot dhe i tha do të lë, do të ndahu. Po. Sepse ai kishte një fëmijë tjetër. Po, kishte krijuar një lidhje paralel me martesën e tij dhe është normale që... kishte të mdhenj dhe nuk e përjetoi shumë, se ishin në moshë shumë të madhe, 60 vjeç dhe Vjehrra nuk e mbante dot. Banesa në cilën ti shkove nuse dhe aktualisht jeton me bashortin, ku është edhe kunati edhe Vjehrra jote. Është në emër të kujt? Unë kam biseduar me Vjehrrin dhe kam parë disa herë të shtëpia e tij dhe më thotë që atje ka shkelzen tos ka pjesën. Vjehrra më thotë që shkelzeni nuk ka pjesë tu, se shtëpia është... Shkelzeni është gjithmonë bashorti yt, po? Shtëpia është në emër të Hatije dhe Alfons Toska. Si kanë përfituar këtë pronë ato? Buri më ka thënë që kam hedhë vetëm firmat e tokës, se çfarë kanë bërë ata dallavera për shtëpinë, unë nuk di gjë. Pra Vjehrra pretendon që është gjithmonë në emrin e saj dhe të kunatit, Alfons Toska. Të kunatit që aktualisht jeton me ju? Jeton në një shtëpi. Jeton me ju? Kemi 2 palë shtëpi. Po si ka mundësi që t'jetë vetëm në emër të Vjehrrës edhe të... Edhe Vjehrri këtë është habitu ku ja kam thënë una, që nuk na pranon Vjehrra, na thotë që të vim të ty. Ai thotë aty arrini se keni pjesën. Duke qenë se Vjehrri yt nuk ka jetuar me ju në momentin që ju jeni martuar, Emanuel, dhe doja të dija si është marrëdhënia jote me të? Me Vjehrrin e retakojmë fshevras, nda që takojmë fshevras në Vjehrra ime nuk do. Që të vinim në atia, ne vinim për në një farë ndime, se më dha 300 tronjë mandarina që buri ka tokën tani dhe i mbollëm. Fillovën pastaj sherret, konfliktet,
pse ikni atia, fillon të shante Vjehrra, ofendon të ata, ne zduronim, jo se nuk duronin për ata, po s'është mirë që ta shante, se dhe aja ata nuk e shans. Bashorti shkëllxeni sa e ndjen këtë divorc të prindërve, që kanë sjell pastaj edhe problemet me ndarjen e pasurisë ku shkëllxeni nuk është pjesëtari. E ndjen shumë dhe nuk donte që nënë e tij ta shante gjithmonë, jo se do bante baban, apo ta mate nënën, po thoshte, unë da me mirë kuptim, ai punë tin e punën tonë, thoshte. Ka që mirë kuptueshme ka që ndarja e Vjerrit edhe Vjehrrës tonë? Sepse Vjerri ka pasur një lidhje jashtëmartese, madje në këtë lidhje ka sjellë në jetë edhe një fëmijë. Dhe Vjehrra si grua duhet të solidarizohesh të paktën. Në këtë moment nuk ka qenë një ndarje kaq e këndshme për familjen. Të paktën unë kështu mendoj. Po, ashtu është. Po Vjehrra e dinte ekzistencën e një gruaje tjetër në jetën e bashortit saj? Po kur mori vesh Vjeri burri saj, kishte një fëmijë, atyre fillon shumë konflikte derisa erdhi të ndashin të dy. Megjithatë ti vajte në një familje përbërë nga Vjehrra, nga kunati dhe bashorti yt, dhe shkove edhe ti si pjesëtari i kësaj familje. Bashkëshorti yt edhe kunati punonin? Jo, nuk punojnë. Punojnë kështu, domethënë, në emigrim, shkojnë në Greqi, punojnë një 2-3 muaj, vinë në Shqipëri, aq pak lek sa sjellin. Këto pak lek sa sjellin nga emigrimi si kunati ashtu edhe bashkëshorti yt, shkojnë në xhepin e Vjehrrës tonë dhe menaxhojnë? Ne i mbanin për ato vizitat e ekot që më ka vajtur shumë shtrenjtë për ekot e Gocës, kurse ditën që kam lindur i ka paguar vetë Vjehrra me dëshirën e vet. Megjithatë në familjen tuaj ka pasur edhe dhunë fizike, apo jo? Kush kanë qenë këto momente? Këto momente kanë qenë kur Vjehrra më ofendonte mua, që më ngrinte në tension, më përmendte shumë gjëra, e ngrinte zërin, sa dëgjonte gjithë lagja dhe nuk mund t'i them ato fjalët, se janë shumë banale t'i them në këtë emision, se po na shikon e gjithë bota. Përdorte shumë gjëra, gati edhe me xhufkë me qëllonte për kërcinë, xhufka ime zgjeshim shumë kot. Xhufka ime, xhufka jote, jo hitha të letet, nuk më bënte një gjë përshtypje, se ato që zgjeshim gocës time në këtë momente jipte diçka në dyqan. Dhe burim nuk donte që atë jipte një gjë në dyqan, nuk dua, ti po më bën shumë gjë të çmendem nga truta. Pra, ju thoni që Vjehrra ushtronte dhunë ndaj teje? Po, ushtronte. Ka pasur një kallëzim në polici nga ana juaj? Ka patur në kallëzim polici, njoftoja lushja mirë të Beratit, ata vetë sa vini filmosnin dosjet dhe asgjë nuk boni më shumë. E kutja je, filani, pyesnin kështu. Pra policia e Beratit nuk bënte asgjë për dhunën që ekzistonte në familjen tuaj? Pra nëse unë marr komisariatin e Beratit në këto momente dhe e pyes në lidhje me denoncimet që ti personalisht Emanuel ke bërë ndaj dhunës që Vjehrra ka ushtruar ndaj teje, mua më del policia dhe të ma konfirmoj këtë gjë? Dosjet e tona janë në polici dhe nuk janë mbyllur akoma të rrethit të Beratit. Po dosjet që ndodhen në polici nuk është që Vjehrra ka ushtruar dhunë ndaj teje, por edhe Vjehrra ju ka akuzuar ju Emanuel për ushtrim të dhunës. Edhe më ka akuzuar kur unë se kam preku fare me dorë, vetë se motra e burrit. Po atëherë si ka dalë urdhri mbrojtjes kur ju nuk e keni prekur? Urdhri mbrojtjes ka dalë se tani para një viti, 6 muaj kështu, mos të them 7 muaj, ka ardhur motra e burrit në shtëpi dhe ka qelluar burrin tim me bel në mbrapa shpinë. Burri ka rënë për tokë, ka rënë të fikët, unë nuk mund ta shikoja burrin atë gjendje dhe e kam filluar dorën ndaj kunatës dhe kunata ndaj me ka marrë gurin dhe më ka qelluar. Më ka thënë shumë llafe banale që nuk mund t'i them të emision. Jo, sepse është edhe orari papërshtatshëm, po. Më ka thënë shumë gjëra banale vetëm për të gjë burri nuk ka duruar. Më ka hapur shumë nam të keq kur unë nuk jam e tillë. Megjithatë kjo çështje ka shkuar deri në gjykatë apo jo? Lagjës për mua që kjo është shu bën kështu, që nuk është e vërtet. Vjehrra ime nuk të kishte asgjë të keqe nga mua, me punë, me gjellë, që nuk më mësoj një gjellë, unë me ai sakrificë kisha, i boja dhe gjellën, edhe ku vija, unë rria në spitale, flija se çupam kaloj anemike, vetëm një vit ka çupa që s'po bret deri të spitalit, vuja për anemikën, çajm pik lotit, i çoja të spitaleve. Atyre dorë një dorë bajame që mos t'jipja 2.000 lekshën që i vini vigonin çupës. Krijoja çikshu, na një mandarina, një portokalle, që të më shikoni fëmijë se unë nuk i jipja kokoleku atyre të spitale, se fëmia ime kaloi në anemik, derisa i sulmova sëmundjen. Edhe lagja më jepte në një zog të vogël që t'i boja supë që të pinte, se s'kisha lek me bler zogun. Më ndihmonte. Po ju thatë që bashorti shkonte si emigrant dhe punonte, nuk grumbullonte të ardhura për të mbajtur familjen e tij, ty dhe fëmijët? Shumë pak. Nga 50 euro ti kthesh 70.000 lekë shqiptare do kaloj muajin. Shumë pak.
Megjithatë ardhja jote me sa duket në këtë familje në një moment ku edhe ata vetë kishin shumë probleme të tyre të brendshme, ka bërë që të rriten këto probleme dhe më pas problemi i tyre të kaloi edhe tek ju. Ne do lidhemi pas pak edhe me Vjehrrën tënde, të dëgjojmë edhe zonjën se çfarë ka, kush janë pakënaqësitë e saj ndaj teje, por do flasim edhe për procesin gjyqësor të ndarjes së pasurive dhe pse ju prisni pas pak mbas një jave në mos gaboj, të lini shtëpinë dhe të dilni në qell të hapur së bashku me bashortin dhe me 2 fëmijët. Fillimisht pak publicitet. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me zemër të hapur. Tashmë që kemi dëgjuar 24 vjeçare në këtë studio dhe do vazhdojmë ta dëgjojmë edhe për disa minuta përpara se fjala të kalojë edhe tek paneli profesionistëve tona. Do donim në këtë momente të lidheshim me Vjehrrën e Emanuelës, e cila me sa duket është në punë sipër dhe nuk e dëgjon telefonin e saj që bie dhe kërkesës tonë nuk po i përgjigjet dot, ndërkohë që ne jemi lidhur me Alfonsin. Alfonsi është kunati që ri së bashku me Vjehrrën tënde dhe në shtëpi me ty dhe me bashortin. Apo jo, i cili thotë unë çështjen e kam kaluar në gjykatë dhe nuk kam pse përballem me Emanuelën drejt për së drejti në këtë studio. Megjithatë, për gjithë ata që na ndjekin, ne do donim të flisim pak për situatën ligjore të kësaj banese në cilën ti ndodhesh dhe përse nga Vjehrrë yt ka kaluar tek Vjehrra jote, e cila është pronare me të drejta 100% mbi këtë banesë, apo jo. Dhe ajo tashmë pretendon se është e plot fuqishme, siç ashtu ju deklaruat pak më përpara, kemi dhe kërkesë padin mbi të cilën ne do japim edhe udhëzimet për të ndihmuar sadopak Emanuel në këtë transmetim të drejtë për drejtë nëpërmjet avokates tonë, por do donim të ndalonim pak përse nga Vjehrri ka kaluar tek Vjehrra dhe tashmë ajo mund të bëjë gjithçka mbi këtë banesë dhe ju me kërkesë padin për lirim dhe dorëzim sendi duhet largoni brenda një jave nga banesa së bashku me bashortin dhe me fëmijët dhe për këtë situatë sinqerisht më vjen shumë keq. Flasim pak për banesën në cilën ti ndodhesh. Unë jetoj në një banesë lartë, janë 2 palë shtëpi, 4 dhoma, janë lartë, është dhoma ime dhe dhoma e Vjehrrës, dhe dhoma salloni madh ku fle kunati, dhe jashtë kemi një kuzhinë, që është një dhomë çik mesatare dhe një banjo, edhe një dyqan që është Vjehrra. Pra, në gjithë këto hapësira, Vjehrra që jeton vetëm me Alfons, me kunatin, nuk ju dëshiron në familje. Ajo është pronare me të drejta 100% mbi këtë banesë, apo jo? Po. Si e kam përfituar, si është ndërtuar kjo banesë mbi këtë truall? Mund të ma shpjegosh pak? Po, unë nuk e di. Vjehrra thotë që kam punur unë, kam marrë tullat këtu, atëherë që e kam ndërtuar të objektin. Nga se ka përfituar truallin? Kjo ka qenë një tokë bujësore, e përfituar me ligjin 7501, mund të më thoni pak, Emanuel? Po, nuk mund të flasot më shumë, sepse nuk di asgjë për këtë shtëpinë. Thjesht Vjehrri më thotë që nuk ka hedh burim shkelzeni firmat, vetë se ka hedh firmat e tokës. Këto firmat e tokës do bënaj dallafikim të avukati që ka bërë dhe firma për shtëpinë, se burim se ka hedhur. Pra mendon se mund të bërë një falsifikim? Po, falsifikim se burim. Shkelzeni çfarë thotë, që kanë firmosur vetëm për tokën bujësore, pra flasin familja bujësore ka përfituar nga 2011 pra ka firmosur vetëm për toka që ishte tokë e burim, çikte çikande që ta mirë të bashkë, sa për frymë 2-800 metra, të kalonte në emër të Shkelzeni, se babai u nda dhe gjithë pasuria ishte në emër të babait. Shkelzeni di se çfarë ka firmosur bashkëtorti? Po, ka firmosur vetëm, po, dhe mund të lidheni direkt me Shkelzenin, kur ai mund të thotë që ka firmosur vetëm për tokat, mund të jetë bërë ndonjë dallafikim thaj për shtëpinë. Dhe ne këtë nuk kuptojmë si është pra mendon se mund të jetë falsifikuar dokumenti? Po, edhe ai e pranon vetë që nuk kam hedhur për shtëpinë, e kam hedhur vetëm për tokën. Edhe këtë babai këtij u habit ku mori vesh të situatën ndaj nesh. Megjithatë, situata në cilën ndodhen kur kjo nën kërkon me gjithë këto hapësira që pas ka në familje dhe jeton ka vetëm me Alfonsin, i cili është i pamartuar, thoni ju, apo jo? I pamartuar kërkon të nxjerrë djalin tjetër jashtë, me sa duket jo flas për Vjehrrën, se ti në mënyrë të drejtë për drejtë e ke me të. Me sa duket nuk je pëlqyer në këtë familje, konfliktet kanë shkuar deri në këtë ngritje padije që ka bërë zonja në gjykatë tashmë? Po, këtë padije e bën djali i saj i madhi, Lorenz Toska, i e mëson. Pa i nuk jeton me ju? Po, nuk jeton me ne, po është pak metra larg shtëpisë tonë dhe ai e mëson maman e Evisit çfarë mund të bëj. I thotë që më rafi, Vjehrra ime kren floku dhe merr flokët e saj thotë që nusja më rafi. I tha polici shkote mjeku ligjor, kur unë i thash, u betova për fëmijë që se kam preku Vjehrrën kur me dorë. Kam 5 vjet martesë dhe Vjehrrën nuk e kam preku kur me dorë. Pra marrëdhënia jote ka shkuar tashmë edhe për largimin tuaj nga shtëpia, tënde dhe bashortit. Me sa duket kjo marrëdhënie ka acaruar Vjehrrën tënde, apo jo? Po, Vjehrra ime nuk man drejtësi që thoj djalit madh që këtu unë kam fëmijë të njësoj, vetëm për të gjë habiten pse nuk e do burin tim.
Pse nuk e do Tani ne do ta djalin themi e dhe vet? arsyeën e vërtet përse nuk e do bashortin tënd, për Do që- faktin se ju jeni fëmijët e vetëm që mbani marrëdhënie me ish-burrin e saj. Po, Pra, vetëm për ndarja këtë e gjë. ish-vjerrës nga Vjehri nuk qenë ka pikërisht kaq në mënyrë të qytetruar siç the pak më përpara, apo jo? Jo. Në qoftë se do kishte mirë kuptim, atëherë Vjehrra nuk do thoshte që fëmijët mos shkonin takonin babain. Ajo e kundërshton Se kanë ndërtuar një jetë. Ata të tjerë, tre të tjerë nuk e duan, vetëm burim vete, fsherras. Ata morën vesh që në verin fsherras dhe filluan konflikte midis shtëpisë, vllai i madh i tij bënte gjithmonë presion, ai burim nuk e përjetonte ato që thoshte ai vinte prap, e kundërshton, e vinin prap fsherras se takonin. Dhe Vjehrra ime ku mirë të vesh fillonte amatov të sajt, bërtiste, shantna, fafendonte. Me këtë kërkesë pa di që ne kemi në tryezën e profesionistëve në dorën e avokatës Silvi Çela. Do doja të dija diçka, kur u njohot juve, sa kohë keni që jeni njohur? Sepse është marrë dhe vendimi që ju për 10 ditë duhet të largoheni, ka mbetur edhe një javë për të larguar. Dija që Vjehrra kishte hapur gjyq, Vjehrra tha do hap gjyqin për lekët e djalit që janë marrë në 2002. Buri im ka dhënë një shumë lekësh për 5 milion vllajt të tij të madhit. Ja ka dorëzu babai dhe babai ka hedhë në lokal, ka krijuar një biznes te vllai i tij i madhi. Dhe ne nuk dinim që Vjehrra na ka nxjerr, ka kapur avokat për ta nxjerrë nga shtëpia, ne dinim për çështjen e 5 milionçit. Pra, konflikti midis bashortit tënd dhe kunatit tënd të madh, i cili jeton veç, është dhënia e një borxhi shumë vite më parë në vitin 2002, apo jo? Burim ka qenë 17 vjeç. Dhe nuk e dinte, ka qenë kalama, dhe ka thënë babait merri ti. Babai ka thënë, po ti dorëzojte djali i madh, nëse djali i madh nuk e lë të bëj shtëpi, shkelzeni lart do t'i kthesh lekët. Mirë. Tani vllai i tij shkelzenit Lorenci përfiton nga rasti se babai u nda dhe thotë shko me ja babait. Dhe ne nuk gjejmë se lekët janë dhënë me gojë, nuk janë dhënë me një shkrim që dhe ne mund të fitojmë gjithçka. Po mirë, me gjithë të dhoma dhe me gjithë të hapësira që paska në familjen e vjerrës tënde, pronarët të cilës është ajo vetë, kush do jetojë në gjithë të dhoma? Nuk i vjen keq asaj Po t'i vinte keq, nuk mund na çonte në gjykatë dhe disa herë javë për javë vinte policia, e kishte për uner, na bënte gjithmonë kërcënime. Dhe këtë ditë në sotme që ka marrë sot para 3 ditësh e kërcënonte burin tim, mos them fjalë të ofenduese që thoshte ajo. Emanuel, pse nuk je shoqëruar ditën e sotme nga shkëlzeni në këtë studio? Unë nuk jam shoqëruar nga shkëlzeni sot se tha unë nuk shkotim tha se unë do mbaj fëmijët, ai mban gocën. Ndërkohë që një fëmijë e mban bashorti, një fëmijë e keni marrë drejt studios emisionit tonë që përkujdeset stafi. Dhe kështu po të ndarjen që shkëlzeni mos t'ishte i pranishëm sot. Një fëmijë ta marrja unë që mos të torturohesh fëmijët gjatë gjithë rrugës. Nuk e mundur të gjesh zgjuarën përbashkët me Vjehrrën tënde? Nuk mundem dhe kur... Se konfliktet tuaja kanë kaluar deri aty sa ti do gjendesh në qendër të hapur. Nuk është puna se dhe më dëgjon, dhe ulet, se është më madhe, dhe më jepi tolerim, dhe sado që ne nuk flasim, kemi urdhën mbrojtëse, ajo të paktën më jepi tolerim shumë. Se unë nuk kam, si i thonë... Ti ku ke gabuar vetë me marrëdhënien tënde me Vjehrrën? Edhe kam gabuar që i kam, them drejtë, dhe i kërkoj publikisht falje se kam ngritur disa herë zërin, kur më ka detyruar ajo dhe nuk e komandoja do të zërin, dhe i kërkoj falje se dhe ajo ka bërë një tolerim te mua, po vetë se Vjehrra ime shtyhet zakonisht nga djali i saj i madh Lorenci, vetëm atë nuk e gjejmë dot gjuhën. Mendon se zonja atje në qoftë se po na ndjek në këtë transmetim të drejtë për drejtë është vënë në dieni pa dyshim edhe nga djali i saj, ne do mundohemi ta kemi zërin apo edhe pretendimet e saj drejt për së drejti, me këtë falje publike që ti bërë ndoshta për ngritjen e zërit që ke bërë për shkak të natyrës tënde, sepse ne shikojmë edhe në transmetimin e sotëm, volumin e zërit tënd mund të të fali? Mund ta prekësh drejt për së drejti? Ajo dhe mund ta bëj me mendje, po jo nuk e bëndot me zëmër se nuk e lë djali i saj i madh i Lorenci, se ai e mori përsipër gjithë të çështje. Atëherë kalan duhet ja marrim Lorencit në këto momente? Po nuk e di se ai ka thënë burit tim që do të fundosi, ka thënë. Ti si e joni, shko te babai. Se buri im solli pa disa kohë solli vllajën e zonjës Hatijës, që ti thoshte me mirë kuptim që na jepte 2,5 nga 5 milion, që dhe 2,5 të mirte nga babai i tij. Sa ata ishin të dy shkaktarë që morën. Pra, kanë kërkuar ndërmjetësim për shkak të këtij borxhit, po problemet që kanë të mëdha në familjen e Shkëlzenit, apo jo? Ai thotë unë as 5 lek nuk i jap vllajt tim, jo të jap 5 milion. Shko t'ia gjej babai, thotë, se babai i mori. Edhe mamaja thotë shko te babai, janë 4 kundra 1. Se drejta ishte që i mori babaja dhe të ja hodhi biznesi djalit. Kuptoj. Po me lejen e Shkëlzenit në atë moment? Me lejen e Shkëlzenit, po Shkëlzeni kalama, është 17 vjeç.
Gjeni 17 vjeç si merri e lekë dhe të dërzoj babait. Tani u martua. Dhe i mohohet ky kontribut, thoni ju? Jo, nuk i mohohet nga të dyja palët, po vllai. Për t'ja kthyer, pra, për t'ja kthyer nuk mund t'ja kthesh çdo kontributin. Nuk mund t'i japin nga të dyja palët. Që ka bërë shkëlqyenin në moshën 17 vjeçare dhe sot gjendet në këtë situatë ekonomike me familjen. Se ku mund t'jetoj me 2 fëmijët, qofse Vjehrra ka pak zemër dhe ka pak mëshirë për ata 2 fëmijë të vegjël, të mendoj dhe mos ta na largoj nga dhoma, se unë nuk kam ku të shkoj. As të ardhur nuk kam, është i fshat. Kërkon vetëm një dhamë, po një dhomë, ose në qofse më ndanë gjykata në një pjesë tjetër, nuk e di, vetëm paktën atë dhomë që kam të ma larg. Mos të ma bëj publike, se e di çdo fshat aty ku jetojmë ne. Dhe nuk më ndije mirë kur ata vinë dyqan dhe Vjehrra i flet shumë keq për mua dhe për djalin. Ata nëse i bëhet vonë lagjes për neve, ata sa blejnë ushqime dhe ikin. Mirë dëgjojnë dhe ikin. Emanuel, vetëm ke ngritja e zërit dhe ke kjo falje publike që i bërë Vjehrrës tënde ke gabuar, apo ke ndonjë gabim tjetër? Vetë shkëlqyeni ku ka gabuar në marrëdhënie me nënën e tij? Ku e ka lënduar shkëlqyeni? Nuk e ka lënduar kur nënën e tij, vetë se nëna e tij ka lënduar nga shkëlqyeni për këtë arsye se kemi vajt e babait, buri saj. Ne vinim të ish buri saj. Po ju thatë që divorci i tyre ka qenë paqësor, me mirë kuptim. Po mirë kuptim, po mirë se u ndaj, po ne nuk mund të kemi kontakte me ata. Kur ta tjerë nuk e duan baban, as ti nuk u ta dush baban. Se babai iku nuk mendoj për ti u martove veti, thot. Unë e di që bashorti jot është binjak me motrën, me motrën e vetme të kësaj familje. Duke qenë se janë binjak, si është marrëdhënia e tyre? Më përpara ishte mirë, i hankojsha, i thosha, mama jote më fshengte, edhe ndonjëherë i fliste, mbante nga mamaja, edhe ndonjëherë mbante nga vllai. Po pse ka ndryshuar binjakja e bashortit? Po ka ndryshuar se motra e tij dhe ku ka bërë çunat e 2 sunet, i ka thënë burit tim vetëm ti duhet vish me gjithë gocën dhe nusen lëre të shtëpia, se nuk donte djali i madh, Lorenci. Edhe burim ka thënë, nëse Lorenci e lën nusen e tij në shtëpi, atëherë do lodh dhe unë nusen time në shtëpi. Gjithë konfliktet që kanë midis shtëpisë tonë ka ardhur veç nga vllai i tij, Lorenci. Ai jep ligjin në atë shtëpi dhe Vjehrra e dëgjon shumë. Manuel, pse çështja juaj ka kaluar në gjykat? Nuk jeni munduar me mirë kuptim apo me ndërmjetësim ta zgjidhni këtë çështje? Mamaja e tij ulet, sado që bëjmë këshullafin e kemi 2 pat ulet, po nuk ulet nga punë, nuk ka çfarë i bën djalit madh. Po. Djalit madh nuk ka se çfarë i bën. Ne nuk e gjen dot gjuhën e përbashkët me vllain e tij Lorenci. Të kuptoj. Përpara se fjalën t'ia kaloj avokatës me mirë kuptimin e Silvit, po presim që të ngrihet nga ana tjetër receptori telefonit dhe të na përgjigjet zonja atje për të qenë më transparent, do t'i lëm ato minutazhin e duhur zonjës, edhe pse besoj në këto momente është lajmëruar nga djali i saj dhe kunati i zonjës Emanuela që banojnë në të njëjtën banesë, dhe ai u prenoncuar shumë pak që çështjen e kam kaluar gjykatës dhe duhet merret gjykata, nuk dha asnjë lloj mendimi tjetër, do doja të kaloja tek ergi, tek këto marrëdhënie kaq të vështira, por edhe për këtë temperament të Emanuelës, e cila në një farë mënyrë e kupton se si mund të jetë temperamenti i saj, i kërkoi madje dhe një falje publike të drejtë për drejtë Vjehrrës dhe i thot mos më ndëshkoj për këtë që un jam. Atëherë duket që temperamenti i zonjës Emanuela është deri diku i luhatshëm pasi pozicionohet herë ndryshe dhe herë ndryshe, por kjo për shkak edhe të rrjedhës jetesës. Nëse do doja ta nisja me një fillim, do doja të thoya që divorci në këtë familje ka ndikuar aq negativisht që shoh edhe përçarjen midis fëmijëve të kësaj familje, duke qenë se djali shkon shpesh takon babaj, pjesëtarët e tjerë të familjes nuk është se i flasin. Duket që ky divorc nuk ka qenë një divorc me mirë kuptim, por ka qenë edhe mosha e madhe bën vetën, duke qenë se duhet ishin bashkë, tani më kanë kalamaj të rritur e duhet gëzonin nipër dhe mbesa. Ky divorc në këtë moshë të madhe besoj që ka qenë i papranuar nga ana e Vjehrrës dhe ndryshon pak a shumë edhe familja në momentin që vjen një nuse, është e prirur dhe nëna ka atë afërsinë e madhe me djalin dhe duket që zonja ka pasur një afrimitet madh dhe një ndikim tek fëmijët e saj, derisa ata edhe në një farë moshe arrin ta dëgjojnë. Besoj që të gjithë janë të pjekur për të marrë vendime vet, por nëna ndikohet nga ata dhe ata me nënën, duket që kanë pasur një lidhje mjaft fortë. Dhe nëna ndjen, nuk do të thoja xhelozi, por kjo shkëputja e parë e djalit, ky afrimiteti me nusën bën dhe i duket nënës sikur tani po i largohet fëmia. Besoj që zonja e ka përjetuar shumë këtë. Këto nuk duan të largohen, këto duan të jetojnë me zonjën. Absolutisht. E çuditshme në fakt, tingëllon për brezin që po rritet sot që kërkojnë të ndahen nga familjet e bashorëve, nga Vjehrri dhe nga Vjehrra. Zonja thotë dua të jetoj aty.
Largesën e përmenda si nocion, duke qenë se gjithë përkushtimi dhe dedikimi tani më kalon tek një person tjetër, pa diskutimi duke lënë me një anë nënën që të ka rritur dhe të ka bërë... Pastaj zonja nuk është bërë për herë të parë Vjehrë me Emanuelën, nëse ka edhe djalin e madh që e ka të martuar. Djali i madh me sa mora vesh nuk jetonte në pak metra larg, pak metra veçmas po i martuar. Besoj që ndikimi që ka shtëpia brenda me personat e familjes nuk është kurse si njëjtë përjetohet pak metra më larg apo në një familje tjetër. Pra çiftet që jetojnë veç prindërve të tyre janë më të shëndetshëm kërkon të thuash? Më shëndetshëm dhe kanë edhe më të thjeshtë mënyrën e organizimit të jetesës. Nëse do dëgjoheshin dy autoritete apo dy fjalë, tani më janë 3 pjesëtar familje apo janë 4 dhe gjithmonë mendimi të katërve do jetë më i vështirë për të qenë i përbashkët dhe për të qenë unitar. Megjithatë, zonja, pas ka një pasuri të madhe që një nga dhomat mund t'ja lë me shumë mirë kuptime dhe djalit, nusës dhe 2 fëmijëve të vegjël janë të mitur shumë, 4 dhe 1 vjeç. Fëmijët e çiftit, se si mund ndalin në qell të hapur vetëm mbas një jave? Kjo është ajo çka mua më lën akoma në më dyshe, sepse nuk ka një motivacion të fortë që një nën të veprojë ashtu kundrejt djalit dhe kundrejt edhe sikur të ketë ekzistuar dhuna që Emanuela e mohon në mënyrë kategorike që ajo ka ushtruar ndaj Vjehrës, madje shkon për te, është Vjehrra ajo që më dhunon mua. Letë mos ta bëj, letë themi këtë hap për Emanuelën, por ta bëj për niprit edhe për mbesa që do të rritën dhe do të rritën të shëndetshëm. Nëse bëhet fjalë për një dhunë që Emanuela ka përjetuar, mua më vjen shumë keq që e dëgjoj që edhe gjatë shtatzënisë ajo është dhunuar, gjë që do të thotë që çdo gjë është transmetuar edhe tek fëmia dhe tek vajza e vogël. Emanuela është bërë nën në një moshë relativisht vogël, që do të thotë edhe ka kaluar edhe nga një metropol në një fshat më të vogël edhe mentaliteti si që tha dhe ajo vetë nuk gjëndesha komode në punë të shtëpisë apo në ato gjëra që ne përgjithsisht jemi mësuar që vajza duhet t'i di para se të shkojë. Dhe duket sikur edhe zonja ka pasur, le të themi Vjehrra në këtë rast ka pasur një lloj temperamentit fort, duhet që zemrën t'ia ketë fituar dal nga dal, gjë që nuk e ka bërë pasi nuk ka pasur mirë kuptim, por besoj që fakti që ka sjellë në jetë 2 fëmijë është gjëja më e mrekullueshme dhe kush është ajo nën që nuk do ta shikoj djalin e saj të arritur me familje, me punë apo në çdo gjë tjetër. Unë do të ndalesha pak edhe tek pjesa e afrimitetit dhe frymës familjare. Gjithçka që është në një familje duhet mbetet brenda familjes. Më vjen keq që Emanuela thotë që na ka dëgjuar një fshat i tërë apo hallet tona i dim të gjithë, gjë që do të thotë është shumë e thjeshtë për të ndërhyrë dhe të tjerët dhe për të manipuluar edhe Vjehrra në këtë rast nga të tjerët. Nëse problematikat e një familje do të mbeteshin vetëm në atë familje, pa diskutim do diskutoheshin dhe besoj që do të zgjidheshin aty. Fakti që është përhapur kaq shumë dhe se nuk ka komunikim në familjet shqiptare, që debati të mbetet brenda 4 mureve dhe mos dali përtej mureve të shtëpisë, jo vetëm në opinionin që të rrethon rreth e rrotull banesës, por madje edhe në ndalje televizive, siç është Emanuela, por dhe shumë të tjera në studio televizive. Duket sikur mungon kjo ur komunikimi, po unë besoj që është e gjitha çështje mendësie, pasi e shikojnë komunikimin si gjën e fundit që duhet vjen në radhë, ku komunikimi është gjëja parë dhe gjëja më bazike për të pasur një familje të shëndetshme. Nëse do të kemi brenda një familjes përplasje 2 është tone të ngritura, absolutisht kjo frymë do të transmetohet edhe më tej dhe do të ndikojë edhe tek fëmijët. Unë e mirëkuptoj kalimin nga një vajzë tani më duke kaluar në një martesë, duke u futur në një Ka qenë e para përgatitur Emanuela për këtë situatë? Nga ato çfarë thotë, shikoj që nuk ka qenë e para përgatitur, pasi i është trembur edhe faktit që unë nuk dija, unë isha motra më e vogël, mbase dhe më e përkodhelura, gjë që mund t'jenë shumë vajza sot absolutisht, por besoj që është bërë në një moshë shumë të vogël dhe kjo edhe ka ndikuar dhe janë dhënë disa përgjegjësi që në radhë parë ka marrë vetë dhe pastaj duhet i mbante. Duket si këto përgjegjësi janë anashkaluar pak. Nuk e di disa do mbështetem edhe nga Silvia apo jo, mua më duket jo më tepër një çështje që duhet shkonte në gjykatë se sa një çështje që duhet zgjidhej me ndërmjetësim, duke qenë se së bashku ne të dyja folëm në këtë studio duke na dëgjuar Emanuela, Silvi, por edhe opinionin publik për mos komunikimin brenda kësaj familje, që me sa duket çon edhe për mos komunikimin, sepse duke ditur që familja është bërthama e shoqërisë edhe mos komunikimin në shoqëri që na karakterizon më pas dhe themi që stresi shoqëror me sa duket ka gjetur një përhapje në mbar shoqërinë shqiptare. Bashkuar këtu edhe mentalitetit her pas here, të ndalojmë pak që ky mos komunikim ndoshta nuk e ka çuar çiftin në lidhje me këto problemet familjare edhe në një ndërmjetësim të mundshëm. Nuk është ky informacioni i dur tek familjet shqiptare?
Besoj që ka një mungesë të madhe informacioni për vetë faktin që shqiptarët janë të prirur që gjërat i zgjidhin vetë, janë të prirur që le të themi t'ia çojmë deri në fund sepse unë jam me aftë, por jeta na rastis dhe me gjërat të cilat duhet marrim një mendim dhe ndërmjetësimi në këtë rast me atë të parin e fisit siç kanë qenë unë më flas për përpara. rastin që nuk Me është të mençurin, me të urtin e fisit dhe të familjes mund ta bësh shumë mirë këtë gjë, ndërmjetësim. Mund të mos bësh ndërmjetësim ligjor, por mund të bësh edhe një ndërmjetësim familjar. Absolutisht kjo është gjë që dhe unë ju sugjeroj të gjithëve që kanë të tillë konflikte, por duket që konflikti ka qenë aq i fortë sa me njëri tjetrin nuk ka mundur dot të merren vesh. Ajo çka unë më vjen ndërmend tani ishin që si familje Emanuelës dhe bashkëshortit duket sikur nuk janë plotësuar dhe nevojat bazike. Emanuela thotë që më shequr ushqimi apo kanë pasur problematika të ndryshme, nuk ka pasur sigurinë atë familje të dhunohesh dhe të kërcënohesh, do të thotë që siguria në atë familje ka qenë shumë e pakët. Dhe imagjinohet që dhuna ka ekzistuar, këtë nuk mund ta mohojmë dot, Ergi, por nuk e dim kush pal kundrejt tjerës apo edhe të dyja palët njëkohësisht, Kushdo palë që ka dhënuar, vetë dhënuesi apo dhe i dhënuari duket që ka bërë një frymë jo të përshtatshme në një familje. Se dhe tonet e larta që përmendi Emanuela është një formë dhune dhe dhuna psikologjike dihet që është akoma dhe më e rëndë se ajo fizike. Të shkëpuz vetëm për fare pak do ta jap me njëherë fjalën, do më kuptosh pse. Ermir, do doja të dija në gjithë të situatën në cilën ti ndodhesh, çfarë thot familja jote? Familja ime thot që mos të largohem nga dhoma, sepse burri jot ka punuar dhe Kush është personi që të mbështet më tepër? Të dy më mbështesin, edhe motrat, më japin shumë kuraj, më thonë mos u mërzit, gjithçka do shkojë mirë. Unë mendoj vetëm për fëmijë, se pak nuk kanë të ardhur dhe pak të dalë nga dhoma, gjithmonë më thonë mos u mërzit, më mbajnë me fjalë më të mira. Nëpërmjet internetit ne ndiqemi ditën e sotme live jashtë kufijve të Shqipërisë nga një person shumë i dashur për ty. Le ta mirëpresim së bashku dhe t'japi edhe kjo zonjë, po e zbuloj gjininë e saj, mendimin dhe opinionin në lidhje me situatën në cilën ti ndodhesh. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Jam e motra Emanuelës. Ermira, apo jo? Po? Nga Italia. Po? Po, Ermira. Përshëndetje gjithë stati, faleminderit shumë për telefonata që më pranua. Po? Dhe dëgjova të gjithë historinë e motrës time. Po? Kam vite që e kam dëgjuar, po një lodhës, sepse ajo ka të drejtën e vetë, të drejtën asaj nuk ja jep njëri, si që kërkon. Po? Edhe më vjen shumë keq motër të jesh optimiste, sepse do vinë një ditë që ligji do dhe të dalë një drejta jote dhe fëmijëve të tuaj dhe bashkëshortit tanë. Po, Ermira, sa keni përkrahur ju motrën tuaj në gjithë të konflikte që me sa duket janë familjare dhe nuk ka nevojë që këto konflikte të dalin jashtë familjes së tyre, qoftë duke ju drejtuar gjykatës, ato mund ta gjejnë zgjidhje nëpërmjet një ndërmjetësimi familjar, por edhe ligjor. Po. Po, Ermir, të dëgjoj. Po të them diçka e nderuar. Po, atëherë nuk është puna sepse ne motrën tonë nuk e mbështesim, sepse çdo njeri ka ato hallet familjare, siç i dini, por atë e gjejnë të pastre dhe pse është më e ulët nga gjendja ekonomike, siç sqaroi dhe vetë në intervistë, sepse ajo nuk ka të ardhura, bashkëshorti i saj nuk ka punë që punon, nga është plotësisht e sigurt nga njerëzit që i njohin, ajo po vuan për kohën e bukës aty. Ajo të ka familje po adorën më motër. Ajo aty ka tentuar të vriste dhe fëmijët më motër. Çfarë do ti të them unë për atë? Ma po më vëmë Vjehrra, më qam shpirt, dikush e ndihmon atë. Tani si do vinë punë të fajt. Ermira, të kuptoj sepse duke qenë edhe jashtë kufijve e përjeton keq. Ma të vjen moj ka shpirt kjo men, moj është me zemë çfarë është kjo men, moj. Që nuk ka shpirt për ata dy fëmijë më motër. Qyrti lëri një për të vetë rrugës moj. Qa po bëjt kështë në Shqipëri, moj, ka liqë, moj, qa s'ka, moj. Edhe kur më thotë para dy ditës që unë motër do i t'i nga shtëpia. Ati e me që në roshë, moj, ati e se ke shtëpin me një. Mona të ka poni, moj, mos në vijë ati e. Edhe kur i tem, nuk ka të drejtë jamari për një dëvara, saj. Ermira, 2 misit, si quen krushit, Ermir. Që kur në dole nga shtëpia në të vi policia të marri për njët me vorë.
Ermir, më dëgjoj pak, dy miqësit, si quhen krushqit, dy familjet, a janë takuar me njëra tjetrën për gjetë një zgjidhje, sepse në këtë transmetim që ti po na ndjek live nëpërmjet internetit dhe që na ke shkruar që në orët e para të mëngjesit për të qenë pjesë e kësaj studioje, Ermira nuk e di këtë gjë, po ja bëjmë surprizë drejt për së drejti. Të lutem, Ermir, dua të di pak, dy familjet kanë folur me njëra tjetrën? Po ne kemi lidhur këtë situatë, i kemi thënë gjithmonë, nuk i kemi dhënë motrës së drejtë, sa ka pasur të drejtë, nuk ja kemi krijuar ato që hapin syrin. Kemi thënë motrë gjithmonë do të rish, moj nuk merr vesh, moj po na bëjnë kështu, moj po këri gjithmonë tu është. Tani sa vjen në ditë edhe bushet si po më motrës i thon, prindërit e kanë sqaruar, unë kokën fiu, moj nuk është e mundur do ta rënë atë familje të jetosh. Atë që po heq unë, apo heq të zezën e ullirit po thotë. Manuela në fakt e pranoi pjesën e fajtës, jo? E kemi sqaruar shumë mirë dhe gjatë i përvëndshme. Mirë. Ermira, në qoftë se po na ndiqte zonja atje, çfarë do t'i thoje Vjerrës së motrës? Unë do t'i thosha kaq, e nderuar zonjë, duhet të vendosësh një në mendje, sepse një djalë, edhe një nutë, edhe por nuk i vjen kurrë në rrugë. Në qoftë se ajo ta kanë në vonë, në qoftë se do ta kanë në shtëpi, ta lëni në vonë, ta bëj derën mbrapa. Ajo në derën e vet, kjo në derën e saj, ajo nuk ka ku të shkojë. Edhe në qoftë se kjo banesë i takon dhe është pronare me të drejta të barabarta zonja atje? Nuk ka shpresë ajo. Ermir, edhe në qoftë se ajo është pronarja e vetme e kësaj banese? Kush është vëra ajo pronare, kush është vëra ajo pronare? Më duhet ta dëgjoj edhe palën tjetër për të dhënë një përgjigje. Dokumenta që si thot motra. Më duhet të marrë dhe nga zonja atje, në fakt, Ermira, një përgjigje për t'ju përgjigj pyetjes tënde. Shpresojmë që deri në fund të emisionit zonja atje të na ketë ndjekur, ta ketë marrë dhe mesazhin tuaj, njëkohësisht edhe faljen publike për shkak të zërit që motra juaj Emanuela ka ngritur ndaj saj. Shpresoj që ajo të vëri dorën në zemër, edhe në qoftë se është pronare me të drejta ligjore mbi këtë banesë, të paktën të vëri dorën në zemër dhe të mos i nxjerrë në rrugë të madhe mbesën 4 vjeç dhe nipin 1 vjeç. Faleminderit Ermire dashur që na ke shkruar që në orët e para të mëngjesit dhe u bëre pjesë e studios emisionit me Zemer Hapur. Ndikim pak publicitet. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt. Fjala kalon aty ku lam bisedën së bashku dhe komentin të Ergi, mbasi kemi dëgjuar edhe mbështetjen e Ermirës, e cila mori drejt për së drejti nga Italia në lidhje me motrën e saj dhe situatën në cilën ndodhet. Por gjatë hapësirës publicitare, vetë Emanuela ka deklaruar që të dyja familjet, të dy miqësit, të dy krushqit kanë folur me njëra tjetrën, por nuk kanë gjetur dot të gjuhën e përbashkët. Atëherë, mendimi përfundimtar i joti është, mund të shkojmë drejt një ndërmjetësimi, ashtu si të pyeta edhe pak më përpara, cili mund të jetë familjar apo ligjor? Unë mendoj që ndërmjetësimi do ishte gjëja më e mirë e mundshme në këtë rast, pasi dëgjova edhe motrën e Emanuelës, duket që ajo foli le të themi në ndjenjen e dashurisë që ka një motër për motrën dhe i vinte tepër keq për atë çka ka ndodhur, por besoj që kjo dashuri duhet të jetë brenda për brenda familjes, pasi Emanuela tani më i ka lënë motra dhe familjen e saj dhe ka krijuar një familje të re. Duhet një ndjenjë në ndërmjetësimi dhe duhet dikush le të themi të përulet i pari për të bërë atë hapin e madh të rëndësishëm. E nisi Emanuela duke kërkuar një falje publike për tonet e ngritura dhe kjo është gjëja më e mirë që dëgjova. Sa duket ishte një gen familjarë, se pash edhe Ermirën që kishte po të njëjtin temperament, po. Dhe besoj që nëse do ta marrin një hap vendimtar, le ta marrin për fëmijët, duke qenë se ka shkuar le të themi deri diku jeta e tyre midis traumave psikologjike, midis dhunës apo dhe le të themi kësaj divorci kaq moshë të madhe të familjarëve, duket që ka lëkundur shumë edhe fëmijët. Dhe le ta bëjnë këtë gjë për dy fëmijë të vegjël që po rriten, që nesër pas nesër do shkollohen dhe do kenë familjet e tyre, dhe të mos transmetojnë këtë frym që tani më dhe ata kanë dëgjuar, sepse nëse do fëmijët konsiderohen relativisht të vegjël në moshë, ku vajza është 4 vjeç dhe djali 1, por absolutisht jam e bindur që vajza, duke qenë se ka pasur dedikimin kur nëna ka qenë shtatzan dhe tani më ajo është mjaft le të themi mjaft në e pjekur për të kuptuar se çfarë po ndodh në atë familje, sepse deri në moshën 5 vjeçe
fëmia krijon atë personalitetin e vet. Dhe çfarë duhet presin dhe çfarë personaliteti duhet presin të krijojë ky fëmijë që është rritur në një frym të tillë mes dhunës, mes forcës që ka ushtruar. Dhe më duhet përmend pak edhe xhaxhallarët e këtyre fëmijëve, le të mendojnë si fëmijët e vet ku ka dashuri më të madhe se të kesh nipër dhe mbesa. Në rastin konkret duke qenë se marrëdhënia e çiftit të parë të kësaj familje Vjerrit dhe Vjerrës së shprishur dhe xhaxhallarët ndoshta nuk janë aq të mirë pritur në këtë familje, ndoshta dajallarët. Pjesa e gjithë, okej, dajallarët e gjithë pjesa le të themi tjenë aty për ta ndihmuar dhe për të ndihmuar radh par fëmijët edhe këtë familje për gjetur frymën e përbashkët. Por rëndësia më e madhe bien mbi Emanuelën edhe Vjerrën sepse duket që ky konflikt ka nisur që kur Emanuela ka hedhur këtyre dy femrave të shtëpisë. Mirë, Ergit, falenderoj për komentin tënd. Është momenti që t'i jap fjalën edhe avokates Silvi Çela, e cila ka shumë për të folur në rastin konkret, po ka disa paqartësi sepse Emanuela jonë është 5 vite nuse në këtë familje dhe shumë situata ligjore për mënyrën e ndarjes së pasurisë, por edhe të ndërtimit të banesës, ajo nuk i di, prandaj do ishte në fakt e nevojshme të dinim kohën kur është ndërtuar kjo banesë, antarët e familjes, nëse mundemi po. Po, e kemi shkëlqenin drejt për së drejti në lidhje telefonike. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Shkëlqen, falenderoj që je në transmetim të drejt për drejt. Në fakt duhet ishe ti personazhi kryesor i kësaj historie, por duke qenë se konfliktet midis nënës tënde dhe bashortes është një konflikt shumë i ndezur, atëherë avokatja kërkon t'ju bëj disa pyetje për që edhe ajo e qartë për rrugën ligjore që duhet të ndiqni ju dhe bashortja juaj në lidhje me aktakuzën që keni që Vjehrra juaj ju kërkon pra kallëzimin, që Vjehrra juaj ju kërkon të lironi sendin, të lironi banesën pak ditë më parë. Atëherë, nuk e di, e kam zonjën atje? Jo. Atëherë, do doja të dija nga zonja Çela se kush janë pyetjet e drejt për drejta. Ajo që doja të dija ka të bëjë me kohën kur është ndërtuar shtëpia, me të drejtën e pronës, në emër të kujt rezulton kjo pasuri, pra shtëpia që kërkohet të lironi, me vendimin gjyqësor për cilën u fol dhe këtu, dhe si ka kaluar pra kjo shtëpi nga babai juaj vetëm në emrin e nënës apo në emër të personave të tjerë, por para kësaj dua të di në emër të kujt rezulton aktualisht shtëpia. Për momentin kjo shtëpi është ka qenë trulli i vjetër e ka parë babai për momentin të shtëpi. Pastaj babai është ndarë me maman edhe pastaj ka bërë një divorc dhe pastaj nuk e di si ka kaluar shtëpinë na babai ka kaluar mamas. Ato kohë para në vitin 2011. Pra ka qenë viti 2011 apo ju shkëlqen? Dhe ti nuk e di si është bërë kalimi nga babai tek nëna? Po, nuk e di si kanë bërë atje. Ajo rezulton të jetë pronare e vetme e kësaj banese? Po, kështu kanë bërë, se di unë pa linë time, pa filmën time, nuk e di se ka kaluar mamas. Kur unë jam në rritë të ka shtëpi, kam punuar, kam rejtë... Kush është origjina e banesës? Më intereson edhe mua, ta di edhe publiku. Është regjistruar kjo banesë? Është regjistruar në emër të kujt dhe kush është origjina e banesës? Mund na thoni mbi çtruall është ngritur kjo banesë dhe kur? Kjo banesë është ngritur shpejt, nuk e di për vitin në vitin neve treshina neve. Nuk e di, është ngritur si banesa shpejt, si banesa trungu familjas. Nuk është blera si tokë, është trungu që ka lindur mamaja, babai, imi rritën neve. Është trungu familjar. Pra është trashëguar nga gjyshri tuaj nga ana babait, besoj, jo nga ana nënës. Po. Se nëna është nuse në atë familje, apo jo? Është trashëguar trualli brez pas brezi, thoni ju. Po. Dhe trashëgimtari vetëm ka qenë vetëm babai juaj, po si ka mundësi që ai pastaj t'ia ketë dhënë truallin, ndoshta jo, po banesën nënës tuaj, si ka kaluar pronësitë saj? Ndoshta banesën mund ta kalonte, po truallin jo? Nuk e di si ka bërë ato falsifikime. Po nuk e ke pyetur babain tënd shkëlqen? Të lutem, nuk e ke pyetur? Babai më pyetoi, tani babai thotë unë se kam lënë mamasin në emrin e kam lënë grosta dhe kalamajë, nuk e kam lënë vetëm masat me fillin, e kam lënë edhe kalamajë. Kuptuam, tashmë kuptuam. Po. Ka pjesë të gjithë familja të shtëpisë.
Nëse mund të shtoj diçka, të lutem, te kërkesëpadia që na është vënë në dispozicion, rezulton flitet për një kontratë pjesëtimi vullnetar të pasurisë së paluajtshme me kontratë notariale përpara noteres Kozeta Myftari me numër aq e kaq, pra dhe që i përket vitit 2011. Pra është bërë një kontratë pjesëtimi, por ne duke mos e patur atë, nuk kemi në gjendje për të parë se çfarë kontratë pjesëtimi vullnetar ku me shumë gjasa babai i shkelzenit ja ka kaluar këtë të drejtë gruas apo fëmijëve, por duke mos e pasur atë nuk kemi në gjendje për ta verifikuar. Por ajo që mua më bën përshtypje është se duke parë kërkesëpadinë është fakti që këtu na jepen disa të dhëna për numër pasurie, për përsa i përket tokës bujësore, mbi të cilën rezulton të jetë ndërtuar më pas trualli, por jo për vetë shtëpinë. Prandaj unë po këmbgurt dhe po them, a është regjistruar shtëpia apo jo, apo zonja ka përdorur vetëm dokumentat e tokës dhe jo të shtëpisë. Pra se janë dy pasuri të ndryshme. Shkëllzen, mund na japësh një informacion me pyetjet që të bëri pak më përpara avokatja? A është e regjistruar kjo banesë dhe në emër të kujt? Po, tani pres sot është e mërkur të prenden do vete në hipotek, në zyrën e regjistrimit të pasurive. Do më ndjeri ajo, do më ndjeri atë të shtëpisë, e kuptone do ta sjell ju certifikatën e pronësisë. E kuptuam. Për ta larguar Shkëllzenin nga lidhja telefonike, më duhet se ke diçka në lidhje me borxhin që vllai ka ndaj vllait? Pikërisht, për sa i përket shumës prej 5 milion lekë të vjetra që ju keni dhënë vllait tjetër, cili ka qenë qëllimi dhe a janë përdorur këto ndonjëherë për nevojat familjes apo për shtëpinë, për çfarë janë dhënë? Këto janë dhënë për një lokal, ka mentuar një lokal ai Morazeli këtu në fshat, edhe janë dashur edhe lekë mia borx. Ai më ka thënë që ja kam marrë shumë me gojë, jo se me me shkres. Ja kam me gojë, por më kthyer prapë ato lekë. Tani thonë që nuk i ka marrë unë ato lekë, i ka marrë babai. Okej, por gjithsesi është i pranuar si fakt që babai i ka marrë 5 milion lekë. Po. Atëherë, Shkëllzen, të falenderoj që ishe në transmetim të drejt për drejt, tashmë është radha e avokate Silvi Çela për të komentuar për situatën ligjore në cilën ndodheni ju aktualisht dhe rrugët ligjore që duhet të ndiqni dhe të mos dilni nga shtëpia mbas një jave që ka caktuar tashmë gjykata e shkallës së parë të rrethit të Beratit, sepse shumë shpejt do përpilohet një kërkesë padi për sa i përket edhe çuarjes në gjykatën e apelit për të parandaluar këtu mosdaljen tuaj mbas një jave nga banesat. Falenderoj të përshëndes, besoj Silvi bëj një përmbledhje të situatës ligjore që ndodhet kjo familje për të dy aspektet, si për atë të banesës ashtu edhe për borxhin dhe rrugët që duhet të ndjekin, të paktën ditën e premte mund na vijë edhe certifikata e pronësisë. Dakord. Ajo që kemi përpara është një kërkesë padi që zonja e ka paraqitur dhe që paditësja është Hatije Toska, që është Vjehrra e zonjës që kemi në studio, e cila ka kërkuar lirimin dhe dorëzimin e sendit, që do të thotë, në kjo lloj padie mund të ngrihet nga ai person që është pronar i likshëm i banesës. Pra, zonja Hatije sipas kësaj kërkesëpadie duhet të jetë pronare e ligjshme. Ajo që unë nuk jam e qartë është fakti se si është bërë ajo pronarja e vetme e kësaj pasurie. Me kaq të dhëna sa kemi, pa certifikatën e pronësisë. Ajo që unë mendoj që ka të bëjë me kontratën e pjesëtimit vullnetar. Pra, kjo pasuri ka kaluar asaj nëpërmjet kësaj kontrate pjesëtimi nga bashkëshorti i saj. Por nuk jam e sigurt nëse ai e ka kaluar vetëm për atë apo dhe për fëmijët, por ndoshta mund të ketë mangësi në mënyrën të dhënave të Vjerrit është që ka kaluar në pronësi të saj dhe të trashëgimtarëve të tij. Por ligjërisht na del që prona është në posedim apo në pronësi vetëm të Hatijes, Vjerrës. Dhe kjo është ndërçi i parë që duhet vërtetuar se si ka është bërë kalimi i kësaj pasurie vetëm tek ajo, për të patur parasysh edhe bashkëpronësinë, sepse në momentin e zgjidhjes së martesës, kur ajo është zgjidhur, ndoshta nuk është bërë në një proces gjyqësor pjesëtimi i pasurisë, por është bërë në mënyrë vullnetare, që kemi këtë kontratë në pjesëtimit në 2011-s dhe kjo do të na jepte shumë informacione se do ta kishim. Në këto kushte, pavarësisht se gjykata zonja na thotë që është marrë vendimi para pak ditësh dhe brenda 10 ditësh ato duhet të lirojnë realisht banesën. Ajo që unë mund të them është që e para
personat duhet të vërtetojnë nëse kanë të drejtë, nëse kanë pronësina të pronë. Pra, shkëlzeni nëse ka kontribuar në ndonjë farë forme, në ndonjë mënyrë ligjore, qoftë me atë pagesën 5 milion lek, por janë të gjitha këto për të provuar përpara gjykatës. E në këto momente nuk e di se sa në kohë jemi dhe sa kohë kemi për të bërë ankimimin. Ju mund të ankimoni këtë vendim, sigurisht këto gjitha janë për të provuar, nuk mund të flasim kur gjykata flet, të gjithë duhet të heshtim, por ne duhet kemi parasysh dhe duhet të shikojmë nëse jemi brenda afatit ligjor. Ne kemi në tryezë sot vetëm kërkesë padim. Absolutisht, nuk kemi një vendim. Që ka dalë edhe vendimi dhe brenda kësaj dite luan Vjehrra tashmë me Kjo është tjetër gjë. Kjo është tjetër gjë, por nëse do ta kishim vendimin dhe do ta shikonim dispozitimin e këtij vendimi, mund ta udhëzojmë çiftin si mund të shkojë të marrë këtë vendim dhe brenda afatit që mos humbim afatin. Absolutisht duhet paraqiten në gjykatën e Beratit dhe të kërkojnë të tërheqin kopjen e vendimit, me atë pastaj do shikojnë nëse ka një vendim, por besoj se shkëlzeni ka marrë pjesë në procesin gjyqësor dhe ai duhet nëse ka marrë pjesë duhet ta di që është marrë. Po, shkëlzeni ka marrë pjesë. Atëherë pas ka një vendim. Se ka marrë pjesë, apo jo? Ka marrë pjesë, absolutisht, por derisa të kemi një Atëherë kemi një vendim. Kemi një vendim, domethënë nuk e di, shkëlzeni ka qenë deri në fund të procesit, pra ka qenë deri në gjykimin e fundit kur është marrë vendimi. Vendimi me gojë, po me shkrim për 10 ditë. Po, brenda 10 ditë ai zbardet dhe mbas këtij afati, domethënë me kalimin në momentin që vendimi merr formë të prerë, ju nuk keni më të drejtë ankimimi, pra humbimi i afatit. Për lirimin dhe dorëzimin e sendit, për të mos e finalizuar këtë vendim të gjykatës së shkallës së parë, çfarë duhet bërë? E vetmja gjë është për të përfituar kohën, që t'u japim pak më shumë kohë, sepse qoftë avokatit që mund të merret me këtë çështje apo vetë çiftit për të siguruar për të zgjidhur ngërçin e tyre dhe për të gjetur gjuhën me nënën e bashkëshortit, për të gjetur nëse do të ketë një zgjidhje, momentin e parë është që ne mund të bëjmë një ankimim për këtë vendim që ka dalë. Ankimimin e mund ta bëjmë edhe nga ana ime dhe e redaksisë suaj, kështu që për t'ju ardhur në ndihmë për ta kapur këtë afat. Vetëm ankimimin për të kapur afatin mund të zgjidhet duhet të fitojmë kohë për të parë dhe dokumentat e tjera pastaj. Ndërsa unë brenda kërkesë padis shoh se është shkruar nga ana e zonjës Hati Toska dhe thot disa herë kam komunikuar për të gjetur një zgjidhje paqësore, por i padituri ka reaguar negativisht. Në lidhje me këtë dalim ke ndërmjetësimi tashmë. Zonja ka kërkuar në mënyrë paqësore, por ka gjetur kundërshtimin e palës tjetër. Faleminderit që përmendë. Zonja sot ishte e gatshme, ajo kërkoi falje, normalisht duhet kuptuar që kur jeton në të njëjtën shtëpi edhe ka probleme ndonjëherë me nënën tënde, jo më me nënën e bashkëshortit, kështu që janë normale dhe ne nuk jemi këtu për të gjetur fajtorët, kush është fajtori, por për të gjetur një zgjidhje. Emanuela, pas ka kërkuar Vjehrra jote le të tolerojnë pak. S'ma the këtë gjë. Jo, mua nuk e di çfarë ka shkruar aty, se unë para 5 ditë, datë 25 e kam marrë fletën. Nuk fliste fare me neve. Pra, nuk është e vërtetë që ajo ka kërkuar në mënyrë paqësore? Mirë. Ne na intereson meqense kjo është tënd dhe ja parashtrojmë dhe zonjës Hati këtë gjë. Atëherë zbatoje këtë pikë që ke në kërkesë. Le të ulën të dyja palët, le të thrasin një person që i dëgjohet fjala nga të dyja palët dhe të përpiqen për ta zgjidhur sepse mund të shkojmë drejt një ndërmjetësimi qoftë edhe ligjor? Patjetër që po. Dhe qëse Vjehrra ajo do ishte zgjidhja më e mirë, ajo do ishte zgjidhja më e mirë. Personi i urtë në këtë familje. Edhe ajo është e lënduar, ajo është një zonjë e lënduar, ka kaluar një divorc në moshë të madhe dhe duhet mirë kuptuar dhe ajo. Kështu që të dyja palët le të bëjnë tolerimet përkatëse për gjetur zgjidhjen më të mirë për gjithë familjen. Apelimi ndaj kësaj gjykate do bëhet nga ana jote dhe unë falenderoj për këtë gjë se nuk është as pak edhe në kostot financiare shumë e thjeshtë për të bërë, por të duhet një avokat mbrojtës pastaj ose një ndërmjetësues ligjor që mund të kushtojë më pak dhe mund të shkoni drejt një zgjidhje të përbashkët, gjë që erdhi si ofertë nga ana juaj, por ne ja bëjmë kërkesë edhe zonjës Atij e cila nuk i është përgjigjur telefonatave tona, sapo e ka hapur kunati joti i vogël edhe numrin e saj të telefonit dhe nuk kërkon të bëhet pjesë e emisionit me zemër të hapur, por unë shpresoj që ajo të reflektojë si një grua në moshë, si një gjyshe tashmë dhe të gjejë ndërmjetësimin me djalin me nusen që dy fëmijët e vegjël të mos dalin në rrugë. Gjithsesi për çështjen e borxhit shumë pak sepse më duhet ta mbyll, Silvi. Ajo mund të vlente në një proces tjetër gjyqësor për sa i përket njohjes së bashkëpronësisë, ku babai i shkëlzenit mund të vinte të paraqitej dhe ai në gjyq si pal gjykata e thriste dhe ai dëshmonte që po unë kam marrë këto para dhe për sa i përket pjesës bashkëpronësisë mund të futesh tek shtëpia pra si bashkëpronar. Shkëlzeni. Pra, ishte një provë shtesë. Kam thjesht një mendim, duke qenë se ky borxh ka shkuar edhe në mollë sherrri simbas Emanuelës që thotë që Vjehrra ndikohet nga kunati i madh. A mundet që mos shkojmë në dy procese të ndara?
të ndërmjetësojmë që ky borxh të kthehet qoftë duke lejuar për të përfitojnë këto dhe të vazhdojnë që ndrojnë në këtë banesë, mund të përdoret kjo në ndërmjetësi? Sigurisht që po. Do jetë një zgjidhje e mirë? Kjo ishte zgjidhja më e mirë, në fakt. Që shkëlqeni të harroj borxhin duke qëndruar në një nga dhomat e banesës së nënës së tij. Mundet ta bëjmë Emanuel? Nuk mundet, se unë dua të m'japi kunati i madh 5 milion dhe Vjehrra 5 milion që në dhomës që dhe unë të bëj një shtëpi të në tokën e burë të shkelzenit që dhe ne të shkojmë mirë, mos ta mbaj fshatin në Vjehrra përse duhet të japi këto para mirë kunati ja u ka borxh? Unë jetoj, të m'japi 5 milion që në dhomës dhe 5 milion m'japi kunati i madh. Po nëse shkëlqenit nuk i takon diçka nga ajo dhomë, si do t'i japi Vjehrra? Ka punuar në atë shtëpi dhe nuk e ka edhe firmën e shtëpisë, nuk e di çfarë firme ka Në vitin 1993 kur është ndërtuar kjo shtëpi, sa vjeç ka qenë shkëlqeni dhe ka ofruar të ardhura për ndërtimin? Kam punuar dhe më kanë futur në kështu në punë, të punoja në shtëpi. Kjo ishte ajo që unë përmenda, që është një proces më vete, është një proces më vete gjysor, njohja bashkëpronar, ku shkëlqeni pa ditë babajnë dhe nënën e tij për t'i njohur ata bashkëpronar tek shtëpia. Edhe pse parimisht duhet paditet vetëm nëna nëse është ajo pronarja e vetme e shtëpisë, por babai thirret sepse ai ka kontribuar dhe ka qenë vlerësi apo kontribuesi i parë i asaj shtëpie. Të falenderoj edhe për ndihmën e drejtë për drejtë Silvi dhe për komentin e jashtëzakonshëm. Ndoshta duhet t'i kishim hyrë më me shumë detaje, por besoj se çifti, kaq informacion kemi, çifti mund të rikthehet në një të ardhme në këtë studio. Ankimimin e morë përsipër. Faleminderit edhe një herë. Telefonin tim do ta ketë zonja për të konsultuar absolutisht. Në dispozicion edhe numrin e telefonit për konsulta, por është e pashmangshme marrja e ndonjë ndërmjetësuesi ligjor apo edhe një përfaqësuesi ligjor siç është avokati në këtë rast. Ju falenderoj të dyjave për kontributin tuaj, ndërkohë Emanuel, duhet ta mbyllim këtu së bashku. Ke një thirrje të drejtë për drejtë për Vjehrrën? Unë i bëj thirrje Vjehrrës time, i flas në këtë studio, i bëj të më fali për çdo gjë që kam bërë atia dhe mos ta dëboj dhe të vëj dorën në zemër, mos ta dëgjoj çunin e saj të madhi, po të mendoj se fëmijët janë njësoj. Kaloj mesazhi, të falenderoj Emanuel, shpresoj të kemi reagimin edhe të Vjehrrës tënde, më duhet ta mbyll shumë shpejt miqtë e mi. Nesër në mesditë takohemi